Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja ka propozuar në ndryshimin e ligjit për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorve të miratuar në vitin 2016 si pjesë e reformës në drejtësi. Qëllimi si pas draftit është për të detyruar këshillin e prokurorisë dhe të gjyqësorit të mblidhen me njëherë nëse do të kërkohet masa e pezullimit për njënga përfajsuësit e drejtësis shqiptare. Në relacionin e firmosur nga manja theksohet se Nisma ka ardhur si pasoj e përgjigjeve të dhëna nga qytetarët në këshillimi komtar. Në atë kohë një ndërpyët jetë ishte nëse duhen pezulluar nga detyra gjyqëtarët dhe prokurorët që nuk kanë kaluar ende procesin e vetingut, nëse vendimari detyre rezultojnë haptazi në kundërshti me ligjin dhe më konkretisht pyetja nëmër 10. Në fakt, Ligji parashikon se KLG dhe KLP duhet të mblidhen jo më vonë se 3 dit nga paracitja e dosjes për inspektoratit të drejtsis. Por në arsuetim, thuhet se pavarësisht se vitet e fundit janë ndryshime legislative për të luftuar fenomenin e njohur si KCK, një pjesë e gjyshtarve dhe prokurorve në pritjet vetingut vazhdojnë të abuzojnë. Ndaj i dhe koha për e 3 ditësh, do të shkurtohet me njëherë, me shpresën e qeverisë se në këta afat do të ndalen abuzimet. Deri më tani më shumë se e gjyshtarve dhe prokurorve kanë kaluar në sitën e vetingut, ndërsa mandati i Komisionit të Pavarur të Kualifikimit u shtyje edhe me 2 vite me qëllim finalizimin e procesit të rivlerësimit.